Dikun u thonë të detit të Filipineve, gjendet një bombë me hidrogen që nuk ka shpërthyer me një fushi 70 herë më të madhe se ajo që u lëshua në Hiroshima. Bëhet fjalë për bombën termonukleare B-43, një megatonëshe që u zhduk gjatë luftës së Vietnamit pas një aksidenti të çuditshëm në detin e Filipineve. Bomba po transportohej nga një Skyhawk A4E i Marinës që u përpoq të ulej në bordin e aeroplan mbajtëses USS Ticonderoga në 1965. Përmjet i ra në det dhe pilotin në bord, Douglas Webster, avioneve nga kërkesa i tij nuk u pan më qatë here. Katastrofa e 1965 që bëri që arma të përfundonte në fund të detit është vetëm një prej të paktën tre rasteve kur SBA ka humbur armë bërthamore. Sipas disa burimeve, numri mund të shkojë deri në 6, dhe ai nuk përfshin bombat bërthamore të humbura nga vende të tjera. Që nga 1950 ka patur disa incidente që përfshinin lëshimin aksidental, vjedhjen, detonimin apo humbin armëve bërthamore amerikane. Ato përfshin aty që njihet si incidenti i Damaskut në 1980 në Arkansasin rural, ku një armë 9 megatonëshe u lëshua si pasojë një shpërthime të karburantit. Një tjetër rast i rrethuar ende me mister, është regjistrimi në 1958 gjatë një serviti ushtarake në ishullin Tybee afër Savannahs në Georgia. Një bombardues B-47 përfshin një aksident gjatë stërvitjes dhe lëshoi një bombë bërthamore në ujë në mënyrë që të evitonte më të keqen. Bomba mbante një ngarkesë shpërthyese prej 3.8 kilotonësh. Boeing B-47 përplas me një avion F-65 Sabre gjatë një trajnimi dhe piloti i stratojetit ishte i shqetësuar se bomba mund shpërthente. Ndaj ai lëshoi bombën në ujërat pranë Wasaf Sound. Ekipet e personelit u përpoqën ta gjenin bombën për 2 muaj, por nuk mundon. Por ushtria amerikane tha në atë kohë se bomba nuk mbante bërthamën e plutonit që nevojitet për ta bërë atë bërthamore. Një tjetër incident i frikshëm u regjistrua në 1968, kur në ndetësja bërthamore USS Scorpion u mbyt në mes të Atlantikut me 99 marinë aboard dhe 2 torpedo bërthamore. Në ndetësja dhe armët nuk u pan më kurrë.